Kam dhënë dy pyetje, me që kujtoj Bledioni Kocerit vitit 36, të pakte nga jo, e dinën që nga filmi që kemi pas në prefekt në Luzin Smith, 3 vitë demokraci, si për desë, si për se në kështë natë, e nuk në adha në herë prefektin. Po mi që kina artë ju dhe një, që të bëjmë atë prefekt në Luzin, se ngele ato po zënë minja dje, ato zyra tona. Po ja, t'ja këthim prapa të rolin në prefekti, Luzin nuk do ishte keqë. Po lere e bati ti, kishe radhe për të folë, unë për flasë për Lushin. Kam halë e Lushin së të një, e para një. Kështu që unë mendoj propozim, propozame gjithmonë, t'ja këthim një atë rolin e në prefektit Lushin, se themi që është një atë 8 qytetet me shumë banor në Lushin dhe nga 12 qarqe, pastaj dalim vend 27. S'kemi, mi gjykata, iku, gjitha ikën, po të paktën të kemi në prefektin. Pra, për desa i ka në prefekt, e para, unë jam dakord që t'i kthehet. E dyta, me që se iku Petro këtu, po me që për drejtorat s'na lë Petro, në fjert majnë i drejtor Lushin, po të paktën majmë në prefekt. Së dyti, me që e thasë zërë fikse, të mora të shkasë në generali. A zërë fikse Lushin së paktën, jo vetëm ato që të frynë, se e pamë dhe zjarë që s'ka, po, i ndroni targat, mëslimet targat Gjermani, bëni të zhoganimin, e para, dhe dyta do majmë një zërë fikse në se vetëm një me dy ton ujka, do bleni një lushe një zërë fikse, se dakord, atë unë jam dakord me filozofin që mos fusi patronazhist, atë në të zërë fikse, po ti barim atët lushin që ti njef mirë, do të shikojmë që kemi gogja, nga këta që duhet mi luftu, por këta nuk luftojnë do të pa zërë fikse. Shnoj qik dy zërë fikse për Lushit, paktën. Se s'ki me asë një. Për nuk jemi e, që të themë? Por ka me shumë rogozhina, ka me shumë këtë dihun gjithë të tjetë, nuk ka Lushit dy zërë fikse? Zotë i Koreshë, në barve? Në barve, ma po? Së më mërzit e ti? Jo, jo, së më mërzit. Ka vishë parë për të gjotë, së më mërzit e. Dakor. Marova, alim të jetë.